A ja kërkon këto që ju ja kërkoni ambasadorit publikisht? Më thuaj pak ti mua, çfarë aktiviteti? Në çfarë aktiviteti ka qenë me Gonigali Lirmeta? Më thuaj ambasadori. Jo, jo, më thuaj, unë thash për jo, jo, një minutë. Një minutë, kujt? Po kur i shpreh këtu, a e kupton apo jo? Unë po i shpreh ju dhe gjithë shqiptarve, për të mos thënë edhe gjithë botës, kur i thua publikisht. S'ka mas gjë këtu për të... Por, unë gjykoj, se transparenca dhe qëndrimi para ligjit një detyrim për cilin do. Këto kisha për këtë punë. Urdhoni, koalicioni do tjetë një koalicion fitimtar. Ju siguroj, ju a e keni, po, sigurisht, Partia Demokratike drejton koalicioni, tu s'ka diskutim. Dhe ju do të kini pak parasysh dy figurat: Rama Veliaj nuk takojnë dot më qytetar. Nuk takojnë dot më qytetar. Edhe zyrtarët që i fusin takim Edi Rama, i fut me atë çështë ajo që të kontrollon për armë, për metal. Me detektor metalik. Duhet të kalojnë në punë si drejtore e tjerë me radhë, duhet të kalojnë detektorin metalik për të hynë sallë ku hynë ai. E kupton çfarë të mëra që kanë kallur aty? Kur Serjon Velia rrethohet nga një batalion i policisë bashkiake dhe shkon takon 3-4 vetë para pregaditur. Këta i ka damkosur popull. Edi Rama, Erjon Veliaj, janë autor kryesor të aferës së të mërshme të djegësave. Kryetar është direkt Edi Rama. Ja tha Arben Ahmeti. Ja tha Arben Ahmeti. Le të shkoj të kontrolloj sa të doj së ndyqet e gruas Arben Ahmetit apo asaj tjetrës. A më tha apo jo? Por nuk shpëton dot Edi Rama nga afera e insinerator e djegësve. Nuk shpëton. Të bëjt shtë doj, të kontrolloj këtë doj, a është njeriu që mobilizoj, si që tha Ahmeta, i qeverin, për një aferë të mërshme. Erjon Veliaj kreu krimin e shëmtuar, duke firmosur emër të gjithë këshillit, një diçka që s'ishtë miratuar kur në këshill, dhe sot gjobit çdo qytetar të Tiranës me 18 euro, u merë 18 euro fut në xhep, në një kohë kontrata është për 11 euro. Nuk kanë këta, janë shko, janë të zgjerë në krim, të mbrojtur në krim, janë të pashpres. Na edhe bënë të shkoj kontrolonë shpite, se u ma me ndemra tani, vetëm për të shpëtuar nga incineratorët, për të krijuar përshtypje, se skapi ka humbur, është shndruar totalisht në repart të Partisë Socialiste. Totalisht. Mund të tregoj shumë gjëra tjera, por nuk janë se ç'ndodh aty. Eksela Sheu, Euronews Albania. Zoti Berisha, pse keni kaq të vështirë të